Në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari nuk është nisur dhe nuk ka ateruar asnjë aeroplan. Shoqata sindikale e kontrollorëve të trafikut ajror mbajtë ngrevë një orëshe për të kundërshtuar përfshirje në ligjin për pagat të Agjencisë së Shërbimeve të Navigacionit Ajror. Ne fillojmë me sot fillojmë me ngrevë një orëshe. Mas ne nesër vazhdojmë me 4 orë kështu me radhë deri me datën 18 që fillon 24 orë. Ne besojmë që ata do reflektojnë dhe presidenti do e kthelizë në parlament, po nëse nuk e kthejnë do vazhdojmë kështu besoj. Kryetari i sindikatës së kontrollorëve ajror Artan Hasani tha se greva e tyre do të sjellë probleme të mëdha në trafikun ajror. Bëri thirrje që ligji për pagat të mos dekretohet nga presidenti. Me miratimin e ligjit pagave, neve si agjenci, na cenohet autonomia institucionit, dhe ne mi shprej kundër këti ligji. Mendojmë që këtë ligj duhet të kthehet nga presidenti, edhe mos dekretohet dhe të bëhen këto farë ndërhyrjet për përmirësim të ligjit. Këta punëtorë thënë se kanë provuar të gjitha rrugët ligjore për të kundërshtuar ligjin për pagat dhe greva sipas tyre është rruga e fundit që po e përdorin për ta shprehur kundërshtimin e tyre ndaj këtij ligji. Kontrollorët e trafikut ajror janë boshti i gjithë aviacionit në Kosovë dhe nëse kontrollorët e trafikut ajror shpallin greva, atëherë është e pamundur që të zhvillohet trafiku ajror në Kosovë apo në hapësirën që ne zotrojmë apo se kontrollojmë. Por ligji na detyron neve që të japim shërbim edhe gjatë grevës për fletarakët ushtarake, për fletarakët ambulantore ose medevac flights, edhe për fletarakët që janë në nevojë apo në emergjencë dhe ato shtetërore. Në një njoftim të mëhershëm të Agjencisë së Shërbimeve të Navigacionit Ajror, thuaj se përfshirja e agjencisë në ligjin për paga është në kundërshtim me praktikat e Komisionit Evropian për pavarësinë e agjencive që menaxhojnë trafikun ajror, kur dihet mirëfilli se të hyrat e tyre krijohen nga shërbimet e navigimit ajror që u ofrohen kompanive ajrore.